Po thosha që në Partinë Socialiste nuk ndodh asgjë. Dhe kur ndodh një gjë, atë ndodhi e bën kryetari. Pra, praktikisht kemi gjithçka nga kryetari i Partisë Socialiste, Edi Rama. Aty unë nuk shikoj përveç ti dikë që të jetë faktor, të jetë aktor, të jetë dhe protagonist i një ngjarje që sipas asaj që thotë Zoti Rama është shumë e rëndësishme. Në informacionet që vijnë që janë paraprake, mendohet që Asambleja e Partisë Socialiste do ketë një ekip të ri, ndryshe ose më saktë shumë ndryshe nga ekipi aktual. Dhe ata do jenë me të rinj të moshës 19, 20, 21, 22 vjeç. Pra, do jetë me fjalorin e sportit, do jetë një U21 që presi kombëtaren e madhe, kombëtaren A, për të zvendosur kombëtaren A. Pse mendoni këtë lloj strategjie të rinj 19 vjeçar, 20 vjeçar që do të vendosojnë emrat rëndësishëm, të cilët do t'i lexoj edhe unë pas pak si drejtues qarqesh? Janë dy arsye të mëdha, Greta, për këtë, mendimin tim. E para që në Partinë Socialiste ka një luftë që nuk mund të shpërfillet dhe të shmanget për numrin 2, ose më sakt, për suksesorin, për pasardhësin e Zotit Rama, kur ai të mos jetë më kryetari i Partisë Socialiste dhe kryeministër. Dhe kjo luftë ka filluar prej kohësh. Dhe e dyta, që Zoti Rama e ka kuptuar që Partia Socialiste është konsumuar shumë dhe do të kërkon të gjejë një mekanizëm për zgjedhjet e vitit që vjen. Dhe mekanizmi, sipas tij, nuk është me fytyra të vjetra dhe me emra të vjetër. Por unë do të thosha që edhe pse Zoti Rama mendon që në Partinë Socialiste ka figura apo personazhe të vjetër, asnjë prej tyre nuk ka krijuar një profil politik që ne me të vërtetë të themi që e rrezikon seriozisht ose më saktë do ta drejtoj Partinë Socialiste pasi të largohet Zoti Rama. Mos do ketë emër një emër të ri, Zoti Qafoku, me që e fat që listën e drejtuesve do ta zëvendësojnë 19 vjeçar, mos është menduar si një pasardhës. Një i ri. Ajo vajza se po e lexoj emrin si Helena, e keni fjalën. Helena e PS-s, jo Helena e Trojës, nuk mund bëhet kur në këto kushte e ardhme e Partisë Socialiste. Nuk ka ndodhur, nuk ndodh në historinë politike e Greta që kryetari të caktoj një 19 vjeçare apo një 19 vjeçar dhe realisht ai do jetë kryetari asaj partie kur ai kryetari aktual nuk do jetë. Nuk ndodh kështu, nuk është rregull ky. Do të thonë nuk se ajo vajzë Rama, Zoti Rama ka treguar që ditë na surprizoi për shumë gjëra. Dhe me që e niset jo, kështu ju edhe unë me të njëjtën retorikë vazhdova. Jo, në këtë rast u habitën dhe ata që ishin aty dhe ne që nuk ishim aty. Por problemi është që Helena nuk ka për të bërë ndonjëherë kryetare e Partisë Socialiste dhe pasardhëse Edi Ramës. Ai që do bëhet kryetar mbasi të largohet Rama, do të fitojë një betejë politike dhe Helena nuk mund të fitojë një betejë politike brenda Partisë Socialiste. Edi Rama vetë ka eksperiencën që drejtoi PS-n dhe mori drejtimin e PS-s duke bërë betejë me atë që quaj legjenda e Partisë Socialiste, me Fatosnanën. Nuk dhurohet drejtimi i partisë Greta. Kjo shikni si një pretendent, ndoshta një person i cili ka vite në Partinë Socialiste apo ai që ka arritur të ketë edhe qarkun kryesor. Jo, ai unë për vendimin tim do ta drejtoj Partinë Socialiste kur të mos jetë Edi Rama, ai që do fitoj betejën me të gjithë ata që janë rrezik ose që kandidojnë dhe kanë synime për të qenë kryetar të partisë. Edi Rama fitoi me Fatosnanën, Lulzim Basha që u vendos, u katapultua dhe u emërua nga Zoti Berisha, nuk pati sukses, dështoi. Kështu që nuk ka rregull të tillë në politikë, Greta. Nuk mund të ndodh që bëhet një vajzë me emrin Helena aty të drejtoj Partinë Socialiste më 10 vjetësh. Unë nuk e përmenda fare Helenën. Unë si e shpyet, e mirë, dakord. E përmenda unë, s'ka problem, jo, e përmendu unë. S'ka problem, se ajo tani është ndërrohet në një fenomen masiv, nëse Zoti Rama sot vendos krahas Helenës edhe një 20 Helena të tjera aty, Partia Socialiste pasaj do psoj një goditje shumë të madhe. Sepse duam ne, disa figura aty ka një lloj profili.
ata kur nuk e ka rrezikuar Edi Ramën, ë, në postin e tij, por Erion Veliaj, Belinda Balluku, Damian Gjiknuri dhe disa të tjerë aty kanë Taulant Balla kanë krijuar një profil. Zoti Rama me këto çfarë bën? Po godet pikërisht këto profile që krijuan këta personazhe në 11 vjet në pushtet.